Më thonë, ndërkohë që ne kemi parë mjek, të cilët janë shumë përgjegjshëm, profesori le të më kundërshtoj, të cilët ta kapin sëmundjen direkt, dhe thotë, ju nuk ke nevojë të bësh kaq shumë gjëra, por ta Problemi që klienti pacienti, kjo është problemi. Pacienti apo klienti? Janë pjesë të sistemit tonë shëndetësor, i cili nuk është i përkryer, ka shumë mangësi, sepse për shkak të disa elemente të cilët nuk janë realizuar në kapitalizëm siç do të ishin bërë. Për shembull, një nga mangësitë është pagesa, e cila ka shkaktuar që një pjesë e mirë e mjekëve të mirë të ikin jashtë shtetit dhe të shkojnë andej. E dyta është që sistemi jonë shëndetësor përfshi dhe universitetet me fjalë publike, që kemi ka dhe universitetet private mjekësore, përgatisin mjek të cilët sot nuk janë të gjithë mjek të përgatitur mirë. Mund të jenë nga ta mjek që nuk janë përgatitur mirë. Kështu që duhen më shumë kohë. Si do t'i respektoj të drejtat e pacientit dhe ai s'di për vete. Prit, ajo është pjesë e etikës. Problemi gabimeve mjekësore vijnë nga përgatitja e mirë ose jo e mjekut, nga eksperjenca e madhe e tij. Po më vjen edhe nga gjithë aparaturat, nga koana, njerëzit, se si ti vini një doktor 150 vjet para derës, nuk ka kohë të marrë frymë dhe nuk ka kohë të jetë objektiv, se do një kohë. Desha me thënë këtë gjë që një pjesë e mjekëve që bëjnë ato gabime të mëdha, me fjalë diskordanca magjore diagnostike, janë nga ato të paprigatitur dhe duhen dënuar. Dënohen në përgjithësi. Kurse ato diskordancat minore, domethënë që gabimet e vogla mjekësore, ato që nuk shkaktojnë vdekje, por janë bërë gabime për shkak të jo të neglizhencës, por për shkak të mjekimit edhe për shkak të vështirësisë së komplikacion që ka smundja, aty nuk ka faj mjeku fare. Sepse ndodhin. Ndodhin nga shkak sepse smundja komplikohet dhe mund të shkojë drejt vdekjes, po jo për fajt mjekëve. Kurse neglizhenca tek ne ka i problem tjetër, këto janë raste të rralla që ndodhin këne. Ka ndodhur vdekje edhe nga mjek shumë të dëgjuar që ju kanë vdekur pacient, ka ndodhur se këto janë gabimet mjekësore me diskordanca të cilat ka ndodhur për disa arsye të cilat do t'i zgjidhë gjykata. Për shumë, ato gabime që shkaktojnë vdekje janë penalitete, çojnë gjykatë. Çojnë gjykatë dhe mund dënohen ose jo. Pra duhet të arrim vetëm deri te vdekja, jo, edhe pasojat të tjera ka plot. Problemet e tjera që për cilat ankohet populli nuk janë këto. Problemet e tjera janë neglizhencat. Me fjalë ai shkon për të vizituar i thotë nuk kam kohë. Kjo është një neglizhencë. Duhet dënuar ose duhet hequr, tu do shkoj ke urdhri i mjekut. E dyta, ai shkon aty i thotë dua lek, sidomos ke kushtëzimi i dhënies shërbimit me lek. Kushtëzimi i dhënies tek shëndetësia publike bëhet fjalë. Ky është problem kene. Po pse edhe te privati Ke privati është gjë tjetër. Privati ka edhe pacient edhe klient. Pacienti është klient. Ai shkon ke privati, pa ai thotë më jep lekët. Kurse këtu ke ne, që sepse këtu ka siguracione shëndetësore, cilat pacientët i paguajnë. Lutem tani me këtë historinë e këtyre siguracioneve, të lutem. Ky është problemi më i madh. Atë që thua ti është problemi më i madh që ka Shqipëria, sepse duke paguar me vite me radhë siguracione shëndetësore, njerëzit nuk kanë marrë shërbimin e duhur, sidomos kur kanë dalë në pension. Ja ta pyes drejtani, ti vetë ke ndonjë ankesë. Tani se marrim. Për shembull, unë mendoj që dhe shumë, ja, një sekondë. Unë mendoj që dhe shumë pacient, shumë njerëz të smur, ushtron një presion të panevojshëm mbi mjekun. Nisur nga ideja që mjeku nuk kujdeset. Pra është nisën me idenë që dojnë ta paguaj, se po të paguava nuk... Jo, qëja tani mbushet me video pa fund. Ka video pa fund. Kërcënohen edhe mjekët aty, do më thënë, ai mjeku nuk mund të ripinë sa ardoj që të video ai. Dalim në anën tjetër, kush i mbron mjekët. Të drejtat e mjekëve në këtë rast. Të drejtat e mjekëve, atë. Por ligji i urdhit mjekut kështu është detyre mjekut për të bëjt pacientin. Mbron edhe pacientin, mbron edhe mjekut. Janë dy anë jetës medialit që mbrojnë dinitetin njerëzor. Po ti po futet në lojë prokuroria, çfarë i mbron ju? Atëherë, ne si urdhër mjeku kemi bërë për çapit tona edhe në kodin penal të mëparshëm, se pavarësisht se tani po ndryshon dhe kemi bërë një dallim. Po cila është masa më ekstreme? Burg. Që ka burgë? Burgër. Masa apo pasoja? Sepse vetëm pasojat janë. Po arrestojnë doktorët. Rastet e pasojave. Jo, nuk po arrestojnë doktorët, po dëmtohen nga ana morale, sepse po mba imazhi doktorit, sepse po dalin të pafajshëm. Të gjithë ato që janë arrestuar në fund kanë dalë të pafajshëm. Po, burgu ose... Nuk është ajo problemi. Problemi që ndronë edhe tek sigurisht që pacientët në ardhjen e pasojave, ose dhe jo,
nga një neglizhencë, nga një mjekim i pakujdesshëm, nga një... Për mendimin tim, pacienti ka të drejtë të kërkojë Tani, në momentin që pacientit i ka ardhur një pasojë, apo familjarëve të pacientit, më përpara i drejtohen jetës së shqef, siç e tha Ornela, apo kamerave dhe mikrofonëve, se sa i drejtohen urdhrit të mjekut, që është organizmi i parë që duhet i drejtohen familjarët e pacientëve dhe pacientët. Por në Shqipëri nuk punon asiguracioni profesional, nuk ekziston asiguracioni profesional për mjekët. Pra, gjatë një ndërhyrje, gjatë një ekzaminimi, gjatë një mund të ndodhin komplikacione. Ndodhin komplikacione dhe patjetër që pacienti ka të drejtë të kërkojë një dëmshpërblim. Nuk po flasim për rastet madhore. Jo, edhe rastet normale. Nuk ka të drejtë ai se nëse mjeku pa diskutim. Nuk ka tash mjeku punon në kushte të frikshme se është shumë e drejtë. Nuk ka asiguracion profesional mjeku që të mjeku punon në shtet dhe shteti duhet përgjigjet për asiguracionin profesional të këtyre mjekëve. Jo, po ama ne kemi një legjislacion paket që ka dhe është një legjislacion për të gjithë ata që punojnë në administratën publike, kur që vërtetohet që faji është individual i mjekut, pa diskutim që pacienti ka të drejtë që dhe mjekun ta kundrejtoj kundrejt këtij shpërblimit të pësuar nga mjekimi pa kujdesshëm apo ardhja e pasojës. Po pra, po mjeku këtu futet pastaj në pa mjekësia mbrojtëse. Po, tani duhet mjekësia mbrojtëse, kjo është një temë tjetër diskutimi, por ne i luftojmë këto fenomene. Mjekësia deri tani nuk ka futur këto avokatët mbrojtës të spitalit. Jo, ka jurist, ka jurist, do spital. Ariola, si do e luftojmë këtë fenomenin tjetër? Ka pa fund vajza gra që po hypin avionit në Stamboll, Itali, dhe në këto ngushtimet e stomakut, si që ishte rasti asaj biznesmenes italiane që humbi dhe jetën atje. Nuk ishte ngushtim stomaku, ishte liposucion. Liposucion ishte. Nuk e di që thithje djamit që është diçka, as operacion nuk është, ka përshtypjen jo, është operacion, i bët me anestezi totale, bëhet me anestezi totale, është i vështirë, dhe? Ka varet shumë trend, në qoftë se ne shkonim ke doktori, ku na zite në i hall, tani po shkojmë ke doktori për bërë ca ndryshim për qef, edhe gjem hallin. Edhe ke kirurgjia kozmetike, para se sa të futën në sallë të operacionit, mjeku që thaku që ka të drejta informoj pacientin për rrezikshmërinë edhe ai do firmosi. Pacienti firmon para se të drejtat themelore të gjithë pacientëve që do japin pëlqimin paraprak. Po nëse firmos dhe merr parasysh rreziqe që ja ka paraqitur filani atëherë konsenti informim të them një diçka. Janë dhe çështje të zotit këto. Ne kemi një profesion që ka aq shumë obligime, sa që nga njëherë dhe thënë vë duart në kokë. Të marrë si shembull, që ose do të shkojmë të shohim ca statistika, vdesin më tepër njerëz nga aksidentet automobilistike, se sa njerëz nga gabimet kirurgjikale. Tani, ti kur hyper një taksie, firmos në një konsensus që mund bësh në një aksident dhe të vdesësh në rrugë? Jo, po vë rripin. Okej, po së zhjith pun rripin. Është zhjith pun rripin, tani ajo është siguria në taksi. Po pra, po ti nuk firmos aty që edhe mund të vdesësh nga një aksident. Në taksi mund vdesësh. Kurse, vdesin më tepër nga aksidente rrugore, shumë më tepër, se sa nga to që Po mund të vdesin. nuk bëhet ka shumë zhurmë. Nuk është vështirë, po të marrë një paralelizëm që duket absurd. është një paralelizëm absurd. Doktor, duke firmosur nuk heq përgjegjësinë e mjekut, jo. Qofse ti firmos një konsensus të formore, unë të them, do të thënë që në klinikën tonë është 22 faqe, si këmë bo vetë. Po si u dalin letrat për të pritur letrat? Po, i primtojnë, si më bëm pjesë të këpuna jo. Dhe ua shpjegojmë, ua dërgojmë edhe me e-mail, 1-2 ditë para pacientëve që ta lexojnë dhe këtej, edhe kur vjen po nuk e lexojnë fare. Kusha e faqe fundit thonë? Po gjitha e ke bërë ti që do ta lexojnë ata? Po, atëherë, kur vjen puna, ti do fitosh me ne e informojmë. Kjo është detyrimi ynë, është drejta e tij të vendosë nëse do ta bëj apo s'do ta bëj ndryshimën kirurgjikale, brenda kushteve, do të thënë që është për të realizuar një rezultat maksimal, po flas për estetikën, po kjo është më gjë në çdo lloj.